Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kujdo t'ja merr të mendja, se vetëm duke fërkuar një hudhër në kokë çdo ditë, do të kuronit këtë sëmundje. Nëse vuani nga humbja e flokëve, mos u shqetësoni, një problem i tillë është shumë i zakonshëm si për burrat ashtu edhe për femrat. Tek burrat, shpesh rënja e flokëve ndodh me kalimin e moshës dhe ata kanë një tendencë gjenetike që çon në rënjen e flokëve. Ndërsa tek femrat mund të jetë shumë faktorë së bashku që çojnë në një problem të tillë. Pavarësisht pse ndodh, ka shumë ilaçe shtëpiake të cilat mund të ndihmojnë që të keni flokët të shëndetshëm dhe më të gjatë, duke parandaluar rënjen e flokëve. Nëse kërkoni mënyra natyrale se si të shmangni rënjen e flokëve, ne kemi zgjidhjen. Ajo është hudhra. Hudhra për flokët. Sipas një studimi të publikuar së fundmi, aplikimi i xhelit të hudhrës në skalpin e kokës mund të çojë në rritjen e flokut, sidomos në flokët e rinj në zonat ku nuk keni flokë ose i keni të dobët. Hudhra përmban sulfur dhe selenium, që mund të forcojnë strukturën e boshtit të flokut, duke ushquar skalpin dhe folikulat e flokut. Por si ndihmon hudhra? Hudhra është e pajisur me veti antibakteriale, që ndihmon për të parandaluar infeksionet të ndryshme të shkaktuar nga mikrobet, infeksionet mikotike ose kërpullat e skalpit. Përveç kësaj, hudhra mund të ndihmojnë për të hequr qafe dhe parazitët që mund të prekin skalpin tuaj. Aplikimi hudhrës mund të trajtojë edhe me kruajtje ose skuqje të skalpit, të largojë toksinat dhe papastërtit nga lëkura e kokës, duke ndihmuar në rritjen e flokut të ri. Por si të përdorni hudhrën nëse keni në rënje të flokut? Vaj natyral i hudhrës. Vaji i hudhrës besohet se është shumë i efektshëm për të trajtuar problemet të rënjes së flokut. Për të përgatitur vaj natyral të hudhrës në shtëpi, gjithçka që duhet të bëni është të coptoni hudhrën në copa të vogla dhe pastaj ta zhysni në vaj ulliri për një ose dy javë. Vendosini këtë vaj në frigorifer për të ruajtur më mirë. Pilula hudhre. Këto pilula gjenden lehtësisht në farmaci. Doza ideale e konsumimit të tyre është një pilulë në ditë dhe jo më tepër se kaq. Është e këshillueshme që të merret vetëm me rekomandimin e mjekut, sepse ai di dozën e përcaktuar të saj. Hudhra e freskët në balsamin e flokëve. Një tjetër metodë e përdorimit të hudhrës është duke e përzierë në balsamin e flokëve. Hudhra e papërpunuar. Një mënyrë tjetër e lehtë dhe efektive për të stimuluar rritjen e flokut është të aplikoni hudhër të freskët në skalpin e kokës. Këto mënyra të thjeshta do të ndihmojnë në rritjen e flokut, duke përshpejtuar edhe forcimin e tyre dhe daljen e flokëve të rinj. Hudhra është shumë e pasur me vlera për shëndetin e njerëzit nga koka te këmbët. Ajo rekomandohet për shumë trajtime të veçanta për rritjen e flokut dhe kundër zbokthit. Hudhra ka aftësi të përmirësojë qarkullimin e gjakut në skalpin e kokës, gjë që zgjidh problemin e flokut të hollë. Hudhra është e pasur me shumë minerale si janë magnezi, zinku, hekuri, bakri dhe seleniumi. Përveç sulfurit, hudhra është e pasur me vitamina A dhe C, por edhe me fibër dhe shumë aminoacide. Këto të fundit luajnë një rol të rëndësishëm në shkëlqimin dhe forcimin e flokut. Sulfurit e hudhra përmirëson të gjitha strukturën e flokut, ndërsa alicina, një substancë që aktivizohet në shtypjen e hudhrës, lufton mykun dhe bakteriet që shkaktojnë zbokth. Potenciali i alicinës shfrytëzohet plotësisht nëse hudhra përdoret 15 minuta pasi pritet. Maske me hudhër për trashjen e flokut. Merë një 7-8 thelpi një hudhër dhe i hidhni në një mikser. Përpunojeni derisa të përfitoni një maske të butë, të cilën më pas duhet ta shtrydhni. Për masken e flokut nevojiten 2 lugë gjethe me lëng hudhre. Kjo sasi më pas duhet përzjen me një lugë gjethe me vaj ulliri, një lugë gjethe me mjalt dhe të verdhën e vezës. Pasi t'i keni përzjerë mirë, masken e përfituar e vendosni në skalpin e kokës. E mbani aty për 20 minuta dhe më pas i lani flokët me shampo. Nëse maska shoqërohet me një ndjesi të fortë të djegjes, atëherë shpëlajini flokët më një herë dhe mos e përdorni më këtë, pasi mund jeni alergjik nga një nga këto përbërës. Lëng hudhre dhe limon kundër zbokthit. Përzjeni 2 lugë gjethe me lëng hudhre, 1 lugë gjethe me lëng limoni dhe 1 lugë gjethe me mjalt.
Lueni skalpin me maskën dhe mbani për 30 minuta. Më pas lajeni flokët dhe lejeni të thajnë në mënyrë natyrale. Maskën mund të përdorni 2 herë një javë. Lëng hudhre dhe kos për rënjën e flokut. Përzjeni 2 lukë gjethe me lëng hudhre, 1 lukë gjethe me vaj kastori, 1 lukë gjethe me kos dhe 1 lukë gjethe me mjalt. Përzjeni për bërstit mirë dhe vendosini maskën kremoze në të gjithë skalpin e kokës. Mbajeni për 30 minuta dhe më pas lajeni kokën me shampo. Hudhër dhe kamomil për flokët të thatë. Përzjeni 2 lukë gjethe me lëng hudhre, 3 lukë gjethe me çaj kamomili, të verdhën e një veze dhe 1 lukë gjethe me lëng limoni. Pasi t'i keni përzjerë mirë për bërstit, vendosini maskën në skalpin e kokës dhe mbani për 20 minuta. Më pas e lani me shampo. Si të hiqni erën e hudhrës nga flokët? Kur të përgatisni lëngun e hudhrës, jeni të kujdesshëm dhe filtrojeni atë, sepse grimcat e hudhrës mund të mbesin në flokë dhe të shkaktojnë erë të keqe të tyre. Lëngu i hudhrës duhet të aplikohet vetëm në lëkurën e kokës dhe jo në të gjithë gjatësinë e flokut. Për shpërlarjen e flokut përdorni lëng limoni ose lëng portokalli, duke e tretur në ujë, sepse lëngu i këtyre agrumeve ndihmon në largimin e erës së keqe të hudhrës. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Hudhra nuk përdoret vetëm në kuzhinë për t'u dhënë shije recetave, ka përdorime të gjëra edhe në trajtimin e lëkurës dhe të flokëve. Por cilat janë vlerat kozmetike të hudhrës? Hudhra është një bimë barishtore e familjes, e cila kultivohet edhe përdoret gjërësisht në kuzhinë. Vlerat e hudhrës merren nga tuli i saj, i cili mblidhet në periudhën e qershorit dhe korrikut. Tuli i hudhrës, përveç sheqerit, yndyrnave, fitosterolit dhe vitaminave, përmban edhe vajra esencial me veti antibakteriale dhe molekula me veprim antibiotik. Përveç se në kuzhinë, hudhra është përdorur prej kohësh si një mjekim natyral dhe përdorime të brendshme të rasteve të hipertensionit, hiperkolesterolit, dhemjes dhe infeksioneve, pasi është në gjendje të bëj hollimin e gjakut, të ul nivelin e trigliceridëve në gjak, si dhe të luftoj bakterie dhe viruset. Për përdorim të jashtëm, hudhra është e dobishme në rastin e lëkurës të ndyrshme, lythave dhe kallove. Fatkeqësisht, përdorimi i saj në kozmetik është i limituar për shkak të erës së fortë dhe të padurueshme të saj. Por gjithsesi ja vlen të provoni, pasi është një mjekim efikas, i lirë dhe i gjendshëm në të gjitha shtëpinë. Hudhra kundër kallove. Bulmi i hudhrës mund të shërbejë si një mjekim natyral i thjeshtë dhe efikas për eliminimin e kallove në duar dhe në këmbë. Për bërësit, një thelpi me hudhër, një lukë çaj me vaj ulliri. Por si ta përgatisni? Kundër kallove mjafton të grimconi një thelpi hudhër dhe ta përzgjeni me vaj ulliri. Përzgjeni mirë dhe aplikoni mbi kallo. Izoloni zonën e prekur me një garzë. Lejeni të veproj për disa orë dhe më pas hiqeni çdo gjë dhe shpëlajeni me ujë të ngrohtë. Sipas nevojës mund ta përsërisni të njëjtën gjë pas disa ditësh. Përdorimet kozmetike të hudhrës për lëkurën dhe flokët. Është e qartë që hudhra mund të jetë dobishme në rastin e lëkurës së flokëve, të cilët janë më shumë yndyrë, me zbokth dhe me rënje të puçrave me qel. Për të trajtuar këto probleme, duhet të përgatisni një përbërësje me bulbin e hudhrës dhe ta përdorni për të lyer lëkurën ose rënjen e flokëve. Përbërësit: 2 thelpi një hudhër, 250 ml ujë. Por si ta përgatisni? Grimcojni hudhrën dhe lejeni ujë të nxehtë për 10 minuta. Lejeni që tretësira të ftohet dhe më pas e aplikoni me një pambuk, në lëkurë ose në fërkim të rënjëve të flokut. Pulpa e hudhrës kundër lythave. Hudhra mund të na vinë në ndihmë edhe kundër luftimit të lythave që formohen në lëkurë. Për këtë qëllim, na mjafton gjysmë thelpi hudhër të cilën aplikojmë me dorën e zonës së prekur. Trajtimin përsëriteni disa herë derisa të shikoni përmirësime. Hudhra është një produkt shumë i mirë në rritjen e shpejtë të shëndetshme të flokëve. Ajo është e pasur me shumë minerale, si që magnezi, sulfuri, zinku, hekuri, bakri dhe seleniumi. Përveç sulfurit, hudhra është e pasur me vitamina A dhe C, fiber dhe aminoacide. Hudhra ndihmon gjithashtu në reduktimin e rënjes së flokut, përforcon rigjenerimin e folikulave të reja, largon toksinat e dëmshme nga lëkura e kokës, si dhe përmirëson pamjen e tyre të përgjithshme. Prania e squfurit në hudhër parandalon formimin e zbokthit në flokë.
Të dhënë një efekt sa më të mirë për zgjatjen e flokut, këshillohet shtirimi i një thelp hudhër brenda shampos. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.